Orës 8 në televizionin e Kosovës, fillojmë me ngjarjet e ditës. Departamenti Amerikan i Shtetit ka reaguar lidhur me situatën e krijuar në pikat kufitare në veri të vendit. Në reagim thuhet se Shtetet e Bashkuara po punojnë që të ulën tensionet mes Kosovës dhe Serbisë dhe që të shmangën veprimet që rrisin tensionet e që vënë në rrezik përparimin e arritur në kuadër të dialogut të ndërmjetësuar nga BE-a dhe ndikojnë negativisht në jetën e përditshme të qytetarëve, transmeton Radio Evropa e Lirë. Gjithashtu bëhet e ditur se në takimet e ftuara nga Brukseli do të marrë pjesë edhe zëvendës ndihmësi i sekretarit amerikan për çështjet e Evropës dhe Eurazisë, Gabriel Escobar. Edhe në ditën e 8 që kur u vendos reciprociteti në targa, rrugët për në pikat kufitare në Jarinje e Brnjak vazhdojnë të jenë të blokuara. Numër i vogël protestuesish janë parë të dielën në Jarinj, ku pjesa më e madhe ishin gra. Kjo situatë ka nxitur reagimin e sekretarit NATO-s Jens Stoltenberg, shefit të politikës jashtme të Bashkimit Evropian Josep Borrell e zyrtarëve të tjerë evropian. Në reagimet e tyre të gjithë kërkojnë vazhdimin e dialogut. Ndërkohë, policia e Kosovës vazhdon zbatimin e reciprocitetit në targa në të gjitha pikat kufitare. Në një njoftim të publikuar në Facebook nga ky institucion i sigurisë, thuhet se policia e Kosovës bazuar në detyrat dhe autorizimet e saj është duke vazhduar ndërmarrjen e veprimeve policore në nivel vendi, me qëllim të zbatimit të marrëveshjes për lëvizjen e lirë konkretisht targave të automjeteve nga Serbia. Kosova ka vendosur masa reciproke për targat e automjeteve nga Serbia pas skadimit të marrëveshjes së Brukselit më 15 shtator, gjë e cila ka quar në ngritjen e tensioneve në veri. Tensionimi i gjendjes në veriun e vendit pas vendosjes së masës së reciprocitetit për targat serbe ka bashkuar në një takim kryeministrin Albin Kurti dhe liderët e partive më të mëdha opozitare, kryetarin e PDK-s Memli Krasniqin dhe kryetarin e LDK-s Lumir Abdigjiku. Siç u njoftua nga kryeministria, liderët opozitar kanë ofruar mbështetjen për sundimin e ligjit në mbar territorin e Kosovës dhe për mbrojtjen e kufive të vendit. Ndërkohë, kreu AK-s Ramush Haradinaj përmes rrjetit social Facebook ka deklaruar se ka qenë në kryeministri ashtu siç ishte paraqitur takimi, por që kryeministri Kurti nuk ka qenë i pranishëm. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti do ta presë sot me ceremoni shtetërore në Prishtinë kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama, si dhe anëtar të tjerë të kabinetit qeveritar të tij. Pas takimit të dy kryeministrat mbajnë konferencë të përbashkët për medie, thuhet në komunikatën për media. Vizita një ditore kryeministrit Rama në Kosovë bëhet me ftesë të kryeministrit Kurti. Rama gjatë kësaj vizite do të takojë edhe lider e partive politike opozitare. Pas dy shtyrjeve për shkak të pandemisë me koronavirus, sot në Kosovë fillon viti i ri shkollor. Ministri i Arsimit Arbërien Agavci ka bërë të ditur se janë bërë përgatitjet e duhura për filluar vitin e ri shkollor dhe se mbi 90% e mësimdhënësve dhe stafi tjetër që punon në shkolla janë vaksinuar. Mashti ka hartuar udhëzuesin për organizimin e procesit mësimor në kushtet të pandemisë COVID-19, përveç mësimit me prezencë, janë bërë edhe përgatitjet për organizimin e mësimit online në rast nevoje. Nga sot, sektorit të gastronomisë në Kosovë do t'i lejohet shfrytëzimi i hapësirave të brendshme, por me kusht që klientët të posedojnë dëshmi se janë të vaksinuar test negativ apo serologjik. Ministria e Shëndetësisë ka bërë të ditur se verifikimi është i lejushëm dhe përmes formës elektronike, ndërsa Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë ka paralajmëruar se nuk do të ketë tolerancë për bizneset që shkelin masat anti-COVID-19. Gastronomia deri më sot është lejuar të punojë vetëm në ambiente të hapura. Të nderuar teleshikues, ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve. Ne ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Do të shihemi sërish me informacionet më të reaktuara në RTK. Mirupafshim dhe ditë mbarë.